Egzona Mucici nuk se tamam për shtëpi, i pret mysafirët ashtu siç e do tradita shqiptare. Nusja e famshme e estrades Egzona Mucici është gjithmonë në qendër të vëmendjes, sidomos për pamjen e saj. Ajo është gruaja e këngëtarit të njohur Albatrit Mucici, me të cilin ka një jetë shumë të lumtur. Egzona është shumë aktive në rrjetet sociale me postime nga më të ndryshmet. Përmes fotografisë së fundit, ajo ka treguar se mysafirën e saj e ka pritur me çaj rusi. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.